Bashkohet me ne në studion e ftesë në 5, Shkëlzem Vrahaj. Mirë se vjen Shkëlzem. Kënaqësi që jemi bashkë me Zefinën, me Erbin, ulemi të lutëm. Zefin, u surprizove nga informacione? Po, dhe më vjen mirë kur njerëzit i kthehen historisë, kur njerëzit duan ta, jo vetëm i kthehen, por të gjejnë një mënyrë, një qasje shumë interesante për të rrequr vëmendjen e të gjithëve, sepse mund të bësh një gjë dhe mund mos të rreqush vëmendjen. Të gjesh mënyrën se si të bësh lajm është shumë e bukur, kështu që dhe në kështu ditësh së bëhemi të gjithë më patriotë. 28 nëntorin Shkëlzeni ka qenë së bashku me Baronin, kalin e tij 800 kg që ka bërë atë parakalimin. Në bulevard, dhe pasaj në datë 29 kemi qënë së bashku me Baronin në këtë studio. Ndërkohë që për këtë vit një tjetër investim yti. Tani, kush... Besoj ke patru ko, që e mendoje. Absolutisht. E bluaje. Shumë po, pa tjetër. Dhe kush është e shqiptar që nuk do ta imitoj Skënderbeu, mendojnë. Mu më dha mundësia me dëshirën që para, me pasionin. Pa tjetër, po ti e ke tatuazh, parakalime ndryshme i ke bërë me këtë figurë. Si që tata ju vinë nga karrija ushtarake dhe duke qenë sa i ka qenë strateg ushtarak, edhe unë e kam edhe si yllin udhërofys. Edhe mendoj që ka qenë, ashtu si që thot historia, strateg edhe shumë i kompletuar nga ana profesionale. Qartë, ani këtë veshje ti e ke qepur, e ke dizenjuar dhe e ke qepur vetë? Po, po, të gjitha është qepur nga durët e mija. Edhe kjo është më të surprizon. Pra një ushtarak ka pasion kuaj dhe këtë talent dhe pasion për të qepur dhe për të qëndisur, për ta janë detaje të stilizuar të gjithën. Se Shqiponia është një nga, mund të jemi përpjekur shumë në vizatine tona, po se kemi realizuar do të Shqiponjën. Ajo ka qenë me lodhshme për mu, sepse është prerë me bisturi, me lupë. Duhet ta me detaje. Pastaj është ta pjesa tjetër është imagjinata ime, domthonë duke marrë edhe nga përardhja e lirë, kalimi tek gjithë, domthonë i kam futur në atë memorien time, domthonë edhe kam krijuar një imazh, domthonë me ngjyrat që na kanë shoqëruar gjithmonë kuqe zi, sepse ajo është ngjyra më e mirë, ngjyra. Pra i keni bërë Skënderbeut një kostum të ri, jo nuk i keni qendruar besnik. Domthonë jo, nuk kam kopjuar do, sepse ne Skënderbeun e kanë stisur gjithmonë histori me një. Edhe pse te simbolika duket që ke bërë një lloj studimi ose është nga imagjinata, është. Shiko, unë thash vi nga forcat speciale dhe ne përdorim antiplum gjëra ashtu edhe. Domethënë është një ndrojnë vetëm armët. Armët as e kohë, me armët as e kohë, por strategjia është e njëjta. Kështu që jam munduar të futem në atë botën rikthim para 600 vjetëve. Sa kohë të shdash për të realizuar? Sa doja të bëja këtë pyetje, sa kohë? Jelekun e kam nisur para 4 muaj, por 2 muaj të fundit jam marrë intensivisht në të. Është sepse janë shumë detaje të vogla që të hanë shumë kohë. Janë gjëra që duhet t'i vendosësh me domthonë të flenë aq mirë në kostum, edhe sepse kjo do kaleronte, nuk duhet të binë në tokë, për krenarja është, domethënë e imituar, absolutisht nuk është originale. Edhe për krenarjen e keni punuar vetë? Mendimin e Lesh Bibës dhe e përmend emrin, është një njëri fantastik edhe ai apasionuar shumë pas figurës Skënderbeut. Dhe ku do qëndroj ky Skënderbeu juaj tani? Skënderbeu im do qëndroj në shtëpinë time. Okej. Do ta kemë në kujtim, domethënë edhe ideja e videos është domethënë për të mbërritur dhe te video, një video që kohë mund për të realizuar. E gjitha për çfarë thjesht për arkivin tëndën, për dëshirë dhe pasion të totalisht personal, asnjë arsye fitimprurse apo. Shiko, unë personalisht si shqiptar, duke qenë se e kam me idhull, edhe duke qenë se has shumë herë njerëzit na shohin me mjegër dhe thonë Erdogrul Bey, bile edhe me përkrenare në kokë të në Erdogrul Bey, dhe më dhe unë s'kam pas gjë me figurat e askujt kombi, por duke qenë se unë preferoj t'i ngjaj kësaj figurë, dhe më nuk... Gjergj Kastriot Skënderbeu, të eroj tonë kontakt, nuk duke krason me figurat tjera, dhe është rinja sot... Efekti që kryon dhe ajo video është frumzuas edhe për shqiptarët e tjerë, dhe më thonë, ka një efekt gogja... Edhe zëri poezisë ishte diçka vërtet e veçantë. Poezia në vetvete po,
Por edhe mënyra se si është realizuar, mënyra se si është përquar. Ku janë bërë xhirimet? Ku i ka bërë xhirimet? Xhirimet janë bërë në Bovill, në lartësi shumë të lartë. Mhm. Domthonë mbi re, edhe është mbi re, mbi rrethën e liçenit, që përse ku krijon ajo avulli. Është bërë, ishte shumë ftohtë, me të thënë drejtën, edhe e kam vujtë çikat pjesë shumë pa ime. Pjesa tjetër është bërë në Kalanë e Rozafës. Mhm. Një veshje, dedikim, çepje, xhirime, videoklipi. Ani besoj bashortja jote ca kundërshtime i ka patur. Për gjithë të dedikimin. Përveç kohës që kam mungur në shtëpi, asgjë tjetër. Është shumë e kënaqur kur ka pa përfundimin, ka thënë bravo të qoftë. Sepse është diçka që ja ulë kalamajve. Edhe kur unë mos kem më, domethënë ata do të bëjnë pyetje vetë, po baba pse ka veshte? Domethënë, edhe nëse se kanë. Pse e ke veshur ta bën këtë pyetje? Se kanë veshur. Ta them unë. Ironia sot ose unë i ndjek shumë për vjetorët e lindjes edhe të vdekjes. Shoh se nuk ka atë domon vëmendjen e duhur si hero. Edhe e vuj, personalisht e vuj atë pjesë. Edhe sinqerisht, edhe kur isha me xhirimin Kala, ishte një grup studentësh që po bënin ekskursion me pandë veshur ashtu. Oh, Skënderbeu, nuk kishin ndaj. Ai ta bëmi selfie. Po, nuk kishin ndaj gjë që për shembull. Jo, kjo s'është për duar tërpitje atë. Unë kur e vesh atë dridhën, se nuk e meritoj, domethënë. Kurse ata një pamje dhe donë një indiferencë. Do të them se nuk e ka atë domethënë të durën që duhet ta ketë, sepse është kemi hequr dorë nga e kaluara. Kemi hequr dorë dhe është, po them, duhet gjithkusht që të shkosh përpara, duhet të shkosh shumë nga mbrapa. Më minimale është që në një kohë kur jemi përqendruar kaq shumë tek e tashmja, tek media, tek multimedia, të paktën minimalisht atë të kaluarën ta sjellim në këtë format që të paktën të përçohet diku, të klikohet diku. Dhe kjo kam përshtypjen ka, siç thash, ka efektin e vet dhe duhet shpërndar. Ne ja ku jemi këtu së bashku për të po ka dhe një kosto, një faturë gjitha kjo? Shpërndar. Kur mendon se për kë është bërë, e çfarë simbolike ka, kosto është zero. Domthonë, edhe pse është bërë nga kursimet e mia, është zero. Do nuk ka është pa domande e pa se e pa nuk është pa e pa përfitim pavarësisht se për ty mund të kushtoj dhe mund orë gjithçka thash kushton kohat, kushton ajet, kushton gjithçka sepse janë lëvizje që do lëvizesh në vend të ndryshëm të gjesh pikat e duhura që të kapësh momentet e duhura që të sillesh ke publiku diçka që ta prekësh. Edhe cila ka qenë vështirësia më e madhe, qoftë në nga veshja, qoftë nga videoklipi? Atëherë, nga videoklipi ishte ajo pjesa e Bovillës, sepse kishte edhe erë dhe ishte në gjes, donim të kapnin atë lindin e djelit që s'na erdi, por ishte shumë ftoft. Edhe unë djelsiva, edhe kam pas një kolë më mrapë, por edhe pjesa Kalas, sepse janë këta burokracia, atë jo të lemi, jo së të lemi të hysh, do më në gjirimet, por në ndimuan, do më në morën vesh, shkoj shumë mirë. Them se ja kam arritë diska që se ka bërë kinematografia shqiptare. Paktën. Ti ti e shpreh, do të ndjeja të kanë. Atë dashurinë, vlerësimin për figurat, për heronin kombëtar, për figurat tona historike, ndërkohë që këtu doja ndalesha pak edhe me Zefinën edhe me Erbin, sepse shkëlqeni është nga ato figura që mundohet ta shpreh atë dashurinë, dedikimin për figurat, për komin, për vendin e tij her pas here. Kemi qenë edhe më herë të tjera së bashku në studio. Ndërkohë që sot është skuqur, janë skuqur rrjetet sociale. A kemi këtu të bëjmë ndonjë moment hipokrizie, patetizmi, ndërkohë që për ditë, domethënë janë po ata shqiptarë që nxjerrin nga goja thon zbohet ky vend, tikësh i sahatë më parë. Ndërkohë që sot patriotizmi rrjedh me vërshim. Në qofse shikon ka shpesh skepticizëm edhe kur dikush poston diçka në 28 ose në 29 nëntor diçka patriotike, shef shpesh edhe ato komente të tipit au kujtove sot, po të paktën sot, se ne nuk është se ose të thon duhet ta bësh gjithë vitin, po të paktën ta bënin gjithë vitin, më kupton, do të thon të paktën sot, okay, është më minimalja. Nuk është se e ndritëm me patriotizëm gjatë gjithë vitit dhe kam përshtypjen ka ardhur një kohë ku ne kujtohemi për patriotizmin dhe kujtohemi që jemi patriot ose në raste të tilla, ose në raste ndeshjes, diçka e tillë, domethënë në raste të ndeshjeve derisa po na bër gol, se po na bën gol.
filluan pastaj. Ideja është duhet na ka humbur ai patriotizmi që kemi patur dikur në nivel jo të përditshëm, por ishte aty e ndjeje në shkollë, në ato në poezitë, në shkrimet, në Gjulje Tërsi, në çdo gjë, në koret e shkollës që këndonin këngë shqiptare, do të thënë në festivale të ndryshme, ndjeje pak a shumë atë patriotizmin në mënyrë më të përditshme, më normale, ishte më normale të ishe patriot. Ndërsa unë them që nuk mund të pretendojmë që në çdo kohë kemi atë lloj edukimi dhe atë lloj qasje me patriotizmin. Kohët kanë ndryshuar. Pra, ke kaq shumë gjëra rreth e rrotull, pra sa ndonjëherë harron të ndjehesh patriot. Duhen gjetur mënyra. Një mënyrë është kjo dhe është tamam për të duar trokitur sepse jo vetëm që bën këtë kostumin, por bën një videoklip. Pra e transmeton, ngacmon. Edhe postimet në social media, qofshin dhe hipokrite, nuk janë gabim. Pra, të paktën për një ditë të caktuar, ne shikojmë që çdo kush prej nesh poston një gjë. Unë sot u kujtova që kisha një fotografi me një kostum popullor, për të dalë dhe nga ajo klisheja e flamurit edhe. Pse jo? Pra, le të ndalojmë një ditë dhe ajo që duhet të thosha, domethënë duhet gjetur mënyra për ta tërhequr dhe rinien. Siç është lajmi me Dua Lipën, pra ajo pasaporta, ai lajmi ty të bën të ndjehesh patriot, pra të ngacmon edhe njeriu më indiferent. Këngët që bëjnë zakonisht kryesisht këngëtarët në kohë të caktuara. Kemi këngën e Elbana Gjatës me Flor Muajzin, pra që e ngriti peshë gjithë rinin. Pra këto themun që janë qasit, pra duhet gjejmë mënyra komunikimi, forma, që t'ju atë tërheqim vëmendjen të rinjve, se të rinjt janë navigojnë në për internet edhe nuk është vetëm më Shqipëria për ta. Për ne ka qenë më e thjeshtë. Shikonim vetëm televizionin publik shqiptar, prisnim të dielën të shikonim, sidomos me datën, unë akoma e kam atë nostalgji, që kur vjen 28 nëntori, kam qejf të shoh nëntorin e dytë, të ulem në shtëpi, se jam pushim, kam kohë, dhe të shijoj një pjesë të historisë të skalitur në film. Po të rinjt nuk e kanë këtë, duhet t'ja tërhiqesh me një këngë, me Dua Lipën, Dua Lipa do bëj një këngë nesër, pra kështu ngjallet ose ringjallet patriotizmi. S'mund të themi që okay, shkolla patjetër do bëj të vetën, por nuk mjafton më. Vëmendja duket që e kanë, vëmendja është e tërhequr në një lloj kuptimi, ëh, sepse për sa kohë postohet sot, pra shkollat vazhdojnë të bëjnë aktivitetet, të gjitha bëhen, po dhe thash, domthonë të postosh, të respektosh, të vishesh, të nderosh, patjetër është e respektueshme, e gjitha. Çështja është me këto unë i quaj patetizma, unë vetë, kjo është të rësish mendimi im personal që ti delë thua sa krenar që jam shqiptar, ku që zi po rjedh gjaku në përvena, e kanë thonë ata që kanë kënduar këtë gjë, puna është kur e nxjerrin nga goja sot një pjesë e madhe që po ti kthehesh postimeve të një dite më përpara dhe çosh dhe një ditë më pas. Po, jam shumë dakord me këtë. Ky vend, bëhet ku po shikon ky gjaku i kuq që vjen në përvenë. Po sikur ta njerëzit që flasin gjithë vitin kështu të flisnin dhe sot kështu. Pra, ose mos të flisnin fare. Pra, un po them le të flasin gjithë vitin dhe një ditë le të ndërgjegjësohen dhe ndoshta të nesërmen do kujtohen që kanë ngritur flamurin. Ka shumë vetëm në një ditë të jo, është një lloj ngacmimi sepse nëse ai do postoj sot, qoftë për hipokrizi, do matet më mirë nesër pas nesër, a do ta shaj flamurin, a do ta shaj vendin e tij. Kështu që le të jetë si një lloj vetë edukimi, qoftë apo mos qoftë, po. Duhet ndar ajo që tham, duhet ndar krenaria që kemi për të kaluarën me problemet që ndoshta shikojmë apo vëmë re në të tashmen. Është diçka, janë dy tema totalisht të ndryshme. Gjithashtu duhet parë edhe ky ekziston edhe një fenomen shumë problematik që për herë të parë në historinë shqiptare vetë shqiptarët debatojnë me njëri tjetrin për shkak të trysnirave të ndryshme, mos të hyjmë fare cilat janë apo çfarë janë, se është emision komplet me vete, debatohet historia e vetë Shqipërisë me shqiptarëve. Do të thonë njëri kërkon ta ul, tjetri kërkon ta ngre. Pritet kemi 29 nesër që fillon historia. Jo vetëm kjo. Ne sigurisht kemi 28-ën që jemi të gjithë në një mendje që shkohet. Po jo vetëm ajo, se ajo është. Se 29-ta fillojmë prapë për çarjet. Po flasim me çështje identiteti shqiptar apo ekzistencial në tërësi. Historia gjithmonë ka fakte, dali, no. Për herë të parë dalin rishihet, rishkruhet, janë procese. Ti e di shumë mirë vjeta që për herë të parë kanë filluar dalin studiues, le të quajmë, që edhe dyshojnë ekzistencën e identitetit shqiptar ndër shekuj. Kështu që kjo për mua kjo është gjëja më e turshme dhe më e frikshme sepse kanë një trysni të caktuar edhe tek rinia.
Shkëlqen një fjalë fundit që të para se të shkojmë publicitet. Unë, po, të kjo pjesa do thoja sepse ne kemi edhe një fat, të pjesa e patriotizmit doon. Kemi një fat, kur them fat është fat sepse kemi flamurin më të bukur në botë. Ngjyrat më të bukura në botë, domethënë. E ka thënë i madhe Rishat Arbana që është flamur që të djeg. Kur është shef, të djeg. Edhe të djeg, domethënë vetëm me shikim. Kështu që ai të bën vetë vetë të ndihesh patriot, edhe duhet të duhet ta ndjen gjithë shqiptarët. Faleminderit Shkëlqen edhe për gjithë ato impulset që jep her pas here. Ne do të shkojmë në ndërprerje publicitare. Pas pak Shkëlqeni do të largohet, po do të jemi me një personazh tjetër i cili as më shumë as më pak po ka dashur t'ia thot me këngë, të bëjë një këngë për ministren britanike që ofendoi shqiptarët. Mbas publicitetin pjesë në dytë.